Thank you. Hello. Hello. Nice to meet you. Congratulations. Thank you. All these things happened after we met you. It didn't exist. At that time, it was an idea. That's a beautiful thing. Atje më poshtë është kuzhina, ndërsa katin e parë kemi dhomën. Personeli është janë të gjithë të rinj, edhe sa po kanë mbaruar studimet për infermieri dhe fizioterapi, dhe kanë pranuar me kënaqësi të punojnë dhe janë shumë përkushtuar. Ja. Oh, March. This year. Përkushtuar. Turi një qift, plejsh. Mirë. Edhe të tjera që vinë, kështu, vafë sa bukur, kështu që ne jemi titërsuar. Të presim me zemër të madhe, kur do vinë? Do vinë 4 pikë së pushë mërzit, ne jemi shumë të kënaqur. Doktori ka kënë gjithë mund njerimi jetë. Ndasim pritje, ndasim qëfarë të zemë të tërë të mira i kemi. No, this is something that that can happen. It is something we can translate our imagination into reality. This is a proof of that, and it's something a very special kind of effort where you want to run it in a sustainable way, so that you don't have to go around raising money to run this kind of establishment. It runs by its own juice, its own income of its own. But nobody is trying to make money out of this. The whole idea is to reduce the cost as far as we can go, make it convenient. Ky është një koncept novator që bashkë me Union Social Business kemi ndërmarrë për të larguar ides klasike që kemi pasur me ato që quheshin azilet e famshme shtetërore dhe për të shkuar në një bashkëpunim publik-privat ku kjo nuk është më një azil, kjo është një shtëpi e moshuarve, ashtu siç e ka emrin një shtëpi e zotrinjve. Dhe sigurisht që kjo shkon edhe me ide të tjera të qeverisë tonë, spari për të rritur pensionet dhe për të bashkëpunuar me grupe që janë ndoshta komunitetet besimit ose sipërmarrje, që aty ku kemi mundësi, sidomos në zonat urbane, kemi një azil tjetër shumë të mirë në Korçë, ne të fusim një koncept të ri të menaxhimit të çështjeve sociale. Dhe gjykoj që edhe nga ajo që dëgjojmë nga njerëzit, një pjesë e madhe është e pasvendësueshme që nuk paguhet me para, siç është shoqëria, siç është kujdesi njerëzor, që ky koncept që kemi zhvilluar me grupin e zotit Yunus funksionon në mënyrë të përsosur të shtëpisë zotrinë. Pensionistët e rinj që do të dalin nga 1 janar do të kenë pensione më të larta, do të thotë që do të kenë mundësi të zgjedhin një shtëpi të moshuarish të këtij koncepti të ri për të jetuar me dinjitet moshën e tretë dhe besoj që lajme më të mira do të vinë teksa do vazhdojmë me indeksimet edhe me ligjin që kaluam me pensionet e minatorëve duke i bërë më dinjitoze brenda kushteve modeste që ka vendi. Gjithmonë kam pas mendin i dira la ka e ka shpejti. Ja, do të kam harruar këtë mirë. Se unë të jam e pas ma për se ka kërkej ma në vendet e mëja këtë mëjë. Falemderit, të lumë që në këmbët, dhe mos në haro. Jo. Mund të falenderoj, kemi kënaqësi të madhe, lundi që na erdhe, kemi një mosh e vjetër. Sa merë ka merë këtë rinë, një krymë njësë të akonde në verë. Sot për njësër jemi. Për ndaj, falenderojmë, edhe jam një njojës gjithë kolektivit që jemi këtë. Do vi prapë, edhe prapë këtu do të gjejë, se mosh e vjetër, po kocë ke fortje. Dhe. Respekt, mirupafshim. Mirupafshim.